parad pa shpirtësie. Kreu juaj duhet jetë këtu, tu thot qytetarëve shqiptar, se si ka mundësi, pasi u ka grabitur, çfarë është kjo tabelë këtu? Zoti Berisha, ju lutem, fjala jonë nuk është për procedurë, ne që jemi ngritur flisnim për procedurë. Zoti Berisha, ju lutem uluni. Teknika, ju lutem të ndërprisni fjalën zotit Berisha. Fjala e zotit Berisha nuk është për procedurë. Ju lutem mos ta konsumoni kohën në mënyrë të panevojshme për sqarime që janë bërë më parë. Ju lutem, na lejoni të vazhdojmë seancën. Ju kujtoj që jeni pa mikrofon dhe keni zënë foltore. Zoti Berisha, ju lutem. Zoti Berisha, do keni fjalën se jeni regjistruar në listën e diskutantëve dhe thojini këto kur t'ju vi rada për të folur. Por ju lutem mos u bëni abuziv në seancë, duke mashtruar, duke kërkuar fjalën për procedurë dhe duke folur. Ju lutem uluni. Zotri, ju lutem uluni, ktheuni në vendin tuaj. Ju lutem uluni, mos ju lutem. Zënja e foltores është shkelje dhe është një nga ato shkelje që disiplinohet nga rregullorja e Kuvendit të Shqipërisë. Zoti Berisha, ktheuni në vendin tuaj dhe lini radhën diskutantit i cili është njoftuar për të marrë fjalën. Po pra, uluni sepse nuk po flisnim për procedurë dhe lini radhën dikujt tjetër. Çfarë është kjo mani për të pushtuar? Çfarë është kjo mani për të pushtuar? Ju lutem uluni. Mos i fyeni të gjithë njerëzit parlament. Kur t'ju vi rada për të folur, sigurisht do shfrytëzoni dhe ju 10 minutën tuaj. Zoti Berisha, ju kujtoj edhe një herë, ju kujtoj edhe një herë rregulloren e Kuvendit të Shqipërisë. Koleg, këtij diskutimi ju është kushtuar një kohë më së mjaftueshme, sepse janë regjistruar të paktën 30 diskutant, pa përfshirë këtu dhe ministrat, që do të thotë vetëm për aktin normativ për buxhetin kemi mbi 5 orë diskutim. Kështu që ju lutem të respektojmë veten, të respektojmë njëri tjetrin dhe mbi të gjitha të respektojmë qytetarët që ato të kuptojnë cilat janë zgjidhjet e mbritura në favor të tyre. Fjala për zotin Sula, ju lutem. Ju respektova duke ju dëgjuar dhe duke ju dhënë fjalë, por ju nuk mund ta abuzoni. Sula, dhe ju lutem të respektoni kolegët sepse nuk është e drejtë që ndërkohë që kolegu ka dhënë foltore unë dua fjalën për procedurë. Ka mbaruar procedura, Zoti Spau, jemi në procedurën korrekte, po respektojmë listën e diskutantëve. Dhe fjalën e ka Zoti Sula. Na hangë sekondat.